Bismillahi rrahmani rrahim. El hamdulillahi was salatu was salamu ala nabiyina Muhammed wa ala alihi washabbihi wasallam. Amma ba'd. Kameta edhe pak me fund së fundit, që do të për këto çështjeve ose mënyrave që nxjerrën për islamit. E komentën e çështjes së dhjetë apo të fundit, inshallah po plotsojmë me disa fjalë në vetë Muhammed ibn Abdul Habit, Shekhul Islamit, rahim Allah, libra në tina këshfo zbulimi i dyshimeve, e në shala në tardhme në dhe do të mundohemi me, me komentu këtë liber, shala Allah në mësën, dhe këto fjallë Shekhul në këtë liber, dhe dhe të janë fjallë të mdaja. Janë fjallë cilat i largojnë dyshimet, i largojnë problemet, dhe të regojnë që shumica e njëzve kanë rarë, në njërën për këtyre qështjeve. Ose ja kanë kësuj shpinën, të thotë që ka qenë dhe qështja fundit, ja kanë kësuj shpinën kërkimit dijes për fene Allah s.a. Mësimit fes, ose veprimit me këtë fej. Pra e kanë kësuj shpinën obligimeve që Allah s.a. i ka bën dhe këtyre. Shehu l-Islami rahim thotë, La khilafa anë të uhida la buddha një kuna bil qalbi, wal lisani, wal amel do të nuk ka kundërshtim mes dietarëve, do të ka konsensus që tauhidi patja do të jetë në zemër, në gjuhë edhe në vepra. Ndryshon nuk pranohet te Allah subhanahu taala. Fe in ihtal shay'un min hadha lam yakun ar-rajulu musliman. Nëse njëra prej këtyre mungon, ose nëse tauhidin në zemër ose tauhidin në gjuhë ose të uhidin në vepër, atër thëtë njeri nuk është musliman. Nëse njëra për këtyre ose tri ato ose dy prej tyre mungojnë, atë njeriu nuk është musliman. Fa in arafa at-tauhid wa lam ya'mal bihi fa huwa kafir mu'anid. Sa ta cili e njeh tauhidin, do ta kanë jot vërtetën, e njeh tauhidin me argumente. Edhe nuk punon me kët tauhid, thot ai është kafir, është pa besimtar. Muanid, do të inatë qarë, do në përshka këtë natët, kryon e qësis nuk e pranon, nuk vepron me të ka Firauna wa Iblisa wa amsaluhuma wa amsalihima. Do të sikur Firauni, Faraoni, sikur Iblisi, edhe shumë të tjerë si ta. Po ata e kanë njohur vërtetën, e kanë njohur ohidin, mirë po s'kan punu me këtë vërtetë. Wa hadha yaghluq yaghluq fihi kaseerun min nas Sot këto gabojnë shumica e njerëzve në këtë çështje, në këtë pikë. Ja quluna hadha haqqun. Thonë kjo është e vërtetë. në të thotë kur ja sqaron ohidin, ja shpjegon tohidin, thonë kjo çapo thua është hak, është e vërtetë. Wa nahnu nafhamu hadha. Edhe na po e kuptojnë ç'a do të më thonë ti. Pe dina se ajo që e ka thosur është e vërtet, po e kuptojnë. Wa nashhadu an lahu an an hu al-haq. Edhe ata dëshmojnë se ajo që apo thuti është hak, është e vërtet. Wa lakinna la naqdiru an naf'alahu. Mir po ajo s'na, mir po thot ne nuk mundu me veprum ato. S'mundu me veprum, s'ke mundsi me veprum me këto hiçe ti po na sharon. Wa la ya juzu inda ahli Ose thonë që pse nuk mundu me pru se kjo rrugë që po tregon ti ky tauhid nuk lejohet mo praktiku në vendin tonë. Illa man wafaqhum. Do të thotë që lejohet është vetëm nëse ti bën pajtushmëri të plot me adetet e vendit. E u gajrë min e li kemi në lëadharë. Thot ose fillon me përmen arsye tjera. Fillon me përmen arsye tjera. Wa lam yadri al miskinu anna ghaliba a'immat al kufri ya'rifun al haqa. Wa lam yatrukuha yatrukuhu illa li shay'in min al azar. Sa të dhe i shkreti nuk e din që shumica e imamave, on udhesave, të parve të kufrit, mos besimit, gjitha kanë ditë hakon, gjitha kanë ditë që ajojnë në cilën kanë thirë pejga mërët, ose në kanë thirë djetartë është hak, on ata që kanë qenë imam udhesat kufrit, Allahu thot nuk e kanë lënë ata hakun nëse pasimin e hakut vetëm për një arsye, për njërin prej arsyeve, ose për një arsye të caktuar. Pastaj vazhdon thotë kemal Allahu Teala, ashtu siç ka thënë Allahu Subhana Teala, istarau bi ayatin lahi thamanan qalila. Ata i kanë ble ajetet e Allahut me një çmim shumë të ulët, shum ose me një çmim shumë të pakët. Pra kanë ditë ku është e vërteta mirë po, por shakt interesa të kësaj dhunjas, kësaj dunjave kanë filluar më ndru të vërtetën, më ndru hakun për një pasuri ose për një interes të vogël kësaj dhunje. Wa ghayru dhalika min al-ayat fa tara ayatat për çfarë flasim për këtë janë shumë ta, ka qawlihi en yara fi tuna ash ya'rifunahu kama ya'rifun ja abnahum. Allah subhanahu wa ta'ala thot për pasues të librit, për krishterët dhe jehudit e njohin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, do të njohin se është pejgamber ashtu siç i njohin bijtë e tyre. Do në gjithë kosh e den kën e ka djallë, kën ka vajzë, do nuk i përzijet. Njojn, ata shto që shë i njojnë ata e njojnë edhe që vetë për jam e në kanë i dërgu mi Allah. Mirë po, pse, pse është gjiku për ta, pse Allah s.a. ka gjiku për ta që kanë vëkëtjen për gjithë mund gjëhënë, se se kanë pasu Muhammedin s.a. Azë. Fe, fe in amile bit të uhejdi, amelen vahiron, wa hua la jefhëmuhu, wa la ja te kiduhu bi kalbihi, fe hua monafik. Dhe të nësaj ponon me të uhid, nësaj vepron me të me veprat e tina të jashtme. Do veprat e tina me gjymtyr të jashtme. Wa huwa la yafhamuhu, ir po nuk e kupton tauhidin. Wa la ya'taqiduhu bi qalbihi, ai thot as nuk e beson me zemrën e tina. Do thot çka vetëm vepra ka. As nuk e beson me zemër, as nuk e kupton. Fat ai është munafik. Ai është munafik, iman, domodin nuk ka besimtar. Wa huwa sharrun min al-kafir al-khalis. Sa ta është më i keq se sa kafiri, që është kafiri i që dihet që është kafir. Edhe me veprat e jashtme, edhe me zemrën. Pastaj vazhdon thot innal munafiqina fi dark al asfal min an nar. Allah subhanahu wa taala thot vërtet munafiqat do të jenë në shkallën më të ulët të xhehenamit. Wa hadhihi al mas'ala mas'alatun kabiratun tawila. Pastaj vazhdon shehu thot kjo çështje është çështje do thot shumë e madhe edhe shumë e gjatë. Të të bejjenu idha të fi elsin e tin nës. Dhe të aty ka më të bëjë qartë, kjo qështje, kur ti fillon me fol me njerës, edhe i dëgjon fjallë që dalin për i gjuhëve të njerëzve. Të nëse cili për i tyre ka me fillu me një, me përmen një për i arstyjeve. Tëra, me një arifu lë haka, vë jetru kullë amë lë bihi. Së të kime pa po njerës që e njohin vërtetën, e njohin hakon, mirë pa po, nuk ponojnë ma vërtetë. Lëkhofi në kësin, naksin dunja au gjah. Thot, pse nuk punojnë me dërtet, me dërtetën me hakun kur e njohin ata, për arsye se ata friksohen, mos po ju mangësohet, mos po ju mangësohet ndonjë interes i kësaj dunjaje apo po, mos po bjen pi pozitës të lartë në shoqërinë që lën është ai. Au moderatin, ose thot e bën këto si servilim ndaj ose servilizëm ndaj pavësimtarëve au mudaratin li ahad ose për dikon ose ndaj pavësimtarë. Wa tara man ya'malu bihi zahiran la batinan. Fa idha sa'altahu amma ya'taqidu bi qalbihi fa idha huwa la ya'rifu. Sot kemë gjetë edhe njerëz të lot punojnë me tauhid vetëm me veprat e jashtë. Mirë po kur të pyeti çka beson në zemrën tonë, thotë e shesh ai nuk e beson tauhidin ose e kundërshton me zemrën e tij. Pastaj vazhdon shehu thotë Walakin alejke bi fahmi ajetejni min kitabila Thot e kjo obligim Mi kuptu dy ajete Pi librit të Allah subhanët ala Që flasën rëkë saj mësele Ewellu huma Thot e para pi ty në është Kauluhu të ala Fjallë Allah subhanët ala La ta atediru Kad këfartum ba'da imanikum Mësuar së tani Keni ba kufër Pas imanit juaj Pas e që keni qenë besimtar Pra ajete është surat të Ajete 6 فإذا تحققت تحققت أن بعض الصحابة الذين غزوا الروم مع الرسول صلى الله عليه وسلم كفروا بسبب كلمة قالوها على وجه المزح واللعب شا... صحابة تسلت كان kanë luftu, kanë bua gjehat për hirtë Allah Subhanahu wa ta'ala. Zbashku me pejgamerën sësë. Pra është ka qenë beteja të bukut. thot kanë kan ronë kufër, janë bua besimtar, pa besimtar, për shakt një fjale që e kanë thonë, në mënyrën apo në formën e humorit apo të shakos. Në për një fjale që e kanë thonë, kanë dalë për fjesë Allah Subhanahu wa ta'ala. Thot të bejën e leke enë në ledhije të kellëmu bil kufri, wa hua ja'melu, au ja'melu bihi, khaufen min, min nëksin malin, au gjahin, au mudaratin li ahadin, a'adhamu mimman jetë kellëmu bi kellimetin jem zahru biha. Thot të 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 bëhet e shartë, se aje i cilë e thot një fjallë të kufrit, apo e bani vej për të kufrit, për frikës, se mos për i mangësohet dishka, për i pasurisë sojtë dunjaje, apo, apo pozitës, apo si servil, servilizëm dhe tjerë tjetërit, thot, aj pa dëshim që kufri tina është më e madhë, sesa sa aj i cili ka dalë prej fesë Allah s.w.t. për një fjallë gojës që e ka thonë, vetëm si shaka apo si humërë. Wal well, ayatu thaniya kurse sot ayeti dy që do të toshër, në është, ta kuptosh rreth kësaj mesela është, qauluhu taala fjala allah subhanahu wa taala man kafara billahi ba'da imanihi kush do cili do qe mohon e mohon imanin Tonë mohon Allah subhanahu wa taala. Bon kufër, pasi që ka qenë besimtar, pasi imani tina, tij. Illa man ukriha. Pasi janë përjashtimi. Do të përveç ai i cili detyrohet apo imponohet me thon fjalën kufrit, apo me bëf apo me bëf veprën e kufrit. Wa qalbuhu mutma'in mut bil iman. Mirpo zemra e thot është e bindur, është e qetë në iman. Do thot atë fjalë kufrit, do thot vetëm sa më i pështut keqës. Walakin men sharaha bil kufri sadrën, mirë pastaj vazdonaj Allah subhanahu taala, mir po ai i cile ja hab zemrin, ja hab joksën kufrit, mos besimit. Fe aleihim ghadhabun min Allah. Ata do të kenë hidhrimin, mbi ta do të jetë hidhrimi ose do të bije hidhrimi Allah subhanahu wa taala. Belehum adhabun adhim. Edhe ata do të kenë dëshkim të madh, dënim të madh prej Allah subhanahu. Ajo që është, kjo është e qartë, Ajo që është, që shkronon edhe më shumë këtë ajet është ajetin vijem, ku Allah subhanët ala thot, dhalike bi ennehum, istahabbu lë hajat e dunja alë lë akhira. Pse kanë këndëshkën shkënd të madhë, ose këtë hedhërim për Allah subhanët ala, dhe të për arsye se ata e kanë favorizu jetën e kësoj botën dhe jetës të arshme, dhe jetës të akhiritit. Pasë i vazhdojnë shekho, shekho lë islami, i Muhammed Abdullah Habi, thot, falam ja adherillahu, min, min, hu, min, min ha illa men ukriha ma qonei qalbiu mutma'inn bil mutma'inn bil iman wa ta'allahu ka, ka arsatu askand ton po po i cili e thot fjale ne kufrit apo e ban veprën e kufrit por veç ai i cili e thot këto duke qenë i detyruar ton është rızqjeta tina, është i detyruar me thon atë e thot mirë po me kusht që zemra tina me konë bindun në iman emma ghayru hadha faqad kafara ba'da imanihi, sot jashtë këtij personi ton jashtë atij i cili është imponu A i thot ka bo kofër pas imani tina Nëse e thot fjallin në kofërit A bo e bon vepër në kofërit Ska arsyetim tjetër Përveç nëse e imponum Se wa en faale hu Pa arsy thot a bon këta për frikës Pra tham pri frikës Da i pasuris Ose të interesa o isoj do njoje A u tam Ose pi lakmis Me arrit Lakman me arrit diska Një të mirë Një interes për interesa o isoj au u modara, ose thot, si shtë thamë më si i servil, servilizot, apo servilit dikuj, tjetër për babesimtarëve, ose lëshon për në fene tina, për shak që me knash tjetërin. Au u, e u më shahëten, bi vatani hi, e u ehli hi, e hi, e u ose nëse dikush e ban këta, do të thot fjallën e kufrit, Kjo është më rëndësi, ose bënë vejpërën e kufrit, thot për me rujt vatanin e tina, atë zëjon e tina. Ose me rujt familjen e tina. Ose me rujt farefisin e tina. Ose pasurin e tina. E u fea la vejh il mezhi. Ose thot e bon, e thot fjallin e kufrit. Ose e bon vejpën e kufrit, vetëm si humor, ose si shaka. A li gajri dhalike min el agrav. Thot, ose arsuetime, sunime, qëllime tjera, e të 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 që njerëz arsyetohen pse po e thojnë ose pse po e bajnë fjalën e kufrit. Illa al-mukrah. përveç ai i cili është i detyruar apo i imponuar me thon, ai arsyetohet. As kusht tjetër për veçtina. Fal ayat tadullu ala hadha min wajhain. Sot kjo ajet i fundit aludon apo argumenton për kët nga dy aspekte. Al awl e para qoluhu illa man ukrih. Sot fjala Allah subhanahu wa taala i cili thot përveç ai i cili është imponuar. Falam yastathni Allahu ta'ala illa al-mukrah. Fat Allah këtu nuk e ka përjashtu askën tjetër përveç ai që është mukrah. Do të ai i cili është imponuar apo i detyruar me thonë atë çal kufrit. Po është rrezik jeta e Wa ma'lumun anna al-insana la yukrahu illa 'ala al-kalam aw al-fi'l. Fat radihat shay insani, njeriu nuk imponohet për tjetër veç se më thon apo më më thon fjalën e kufrit apo më vepru veprën e kufrit. Amma aqidatu al-qalbi fala yukrahu alayha ahad. Sa so, i përkatë të akidës besimit zemrës, kur kush nuk ka mundësi të mëta imponu çka më besu çka jo. E thani aspekti i dytë apo ana e dytë, këndi dyt, i dytë, këndvështrimi i dytë, si argumentojmë këtë ajet? Që as tjetër nuk ka arsyetohet përveç ai që është i imponum, i detyruar, qaluhu ta'ala fa tashallu Allah subhanahu ta'ala zalika bi annahu mustahabbu ad-dunya lil-akhirah. Fa tatakanron kufr për arsye se i kanë dhënë për parësi, kanë favorizuar jetën e kësaj bote ndaj ahiretit. Fa saraha an hadha al-kufra wal azaba lam yamni bi sabab al-i'tiqad aw al-jahl aw al-bughd li dini, din aw mahabbatan aw mahabbat al-kufr. Fot Allah subhanahu wa ta'ala këto po e sharon ose po e thot qart se atë kë kufër që kanë rrota, kë mos besim. Dhe si si rrjedhojnë dëshkimi Allah subhanahu wa ta'ala që ka e ka thënë në fund të ajetit, nuk ka qenë shkaku i tij në besimin me zemër, apo ignoranca, apo urrëtia ndaj fesë, apo dashuria ndaj kufrit. Wa inna ma sababahu sababuhu an lahu fi zalika haddan min hududhi dunya. O Allah subhanahu taala këtu po sqaron se shkaku pse ai ka u kufër. E pse Allah subhanahu taala ka rohidhrimi Allah ndaj tij, edhe Allah ka përgatitur për të ndeshkim të madh, do dhe të jehenamin, por gjithmonë ka më qenë në të është për arsye se ai do thotë e ka lënë fenë Allah subhanahu wa taala për një interes për interesa të kësaj dhunjaje. Fa athara hu ala din, thotë ai ka lënë për parsi, e ka favorizuar dhunjan ndaj fesë Allah subhanahu wa taala. Allahu subhanahu alam, thotë ala Allahu e din më smire. Ka kjo ishte Ahmed, shubohet, ketë, që është një fjalë të shehul Islami Muhammed ibn Abdul Wahhab në librin e tij na kashf al-shubuhat, sa përket çështjes së fundit që kemi fol, ajo është që për ato dhe qështjet, apo dhe të njëra që njëri mund të meron kofër, të dhe të nuk arsetohet për asë gjëtjeta përvesh kër është i imponum, apo i detyrum. Pastaj, pasi që u bëha e shartë kjo, do thot edhe, pasi që i, ke komentua, i kemi komentua dhe sharu, gjitha këto qështja po mënyra që nëzjerën prej fes, edhe ajë cilje vepron një anën për tyne, do thot të e shkatron ketë vepra që i ka vepru maheret, do thot edhe e bon veprusën e saj të tjetë që tjetë për i banorëve gjehnemit për gjithmon, atër do të me ditë muslimani që një njëri i kamën si me tha një fjalë, apo me bani vej të kufrit, pra vej për për cilën Korani, suneti, edhe konsensusi, i gjmaje, këtë djetarve është që ajo vej do të thotë kush e ban ka bo kofr, mirë po do të me ditë që do thotë ka raste, apo rënjën atë vej nuk do thotë që gjithës e si ajë, edhe është bë qafir. Rënë në atë vepër, nuk do thot, pashëm ngjëshmërisht apo do mos ngjëshmërisht aj, edhe do thot, edhe është bë qafir. Përse ka dallim? Do thot mes thënjes kjo vepër është kufër. Kushdo që e ka bë kufër, ka dalë prej fesë Allah subhanahu taala, edhe ka dallim kur e shohim një person që po e bën vepër të kufrit, a lejot me bë tekfir, do thon me nxjer prej fesë Allah subhanahu taala apo jo? Pra nuk është do kush i cili e bën veprën në kufrit, apo a thot fjalën në kufrit në moment gjikohet për to që është edhe qafir, pra që ka dalë prej fesë Allahu subhanahu. Sepse ka mundësi që pra fjala dhe vepra me kon kufër, mirë po vendimi apo gjykimi për veprusin e saj apo për thënsin e saj që është qafir apo jo, nuk dohet të jetë vetëm se pasi që të plosohen gjitha kushtet e të këfirit, të kushtet e nëzjerës si të jetën nga feja, edhe të largohen apo të mohohen gjitha pëngesat. Pra ka mundësi që njëri ju me kon, i rinë islam, do të ka hy rishtas islam, është i rinë islam, edhe nuk e din që filon vepra apo filon thënja nëzjerë për fesë halasë. Ale edhe e thot. Sot ti nuk do, do të merr me shpejtum me thonë se të ke dalë për fes të Allah subhanahu Pra ai nuk e den që kjo vepër është kufër. Mirë, por kur ti sqarohet, do thot ai, do thot kthehet edhe kur ti sqarohet e vërteta kthehet, edhe nuk vazhdon më me atë vepër apo me atë sinë të kufrit. Ka raste që njeriu e bën veprën në kufrit ose e thot fjalën në kufrit, duke mos e ditë se ajo është vepër apo që nxjerr për fesallosh. Apo ka të uil, ka kesh kuptim, ka kesh interpretim nuk e din që është për thënjëve apo për vefra që nëzirën për festa Allah, subhanu wa ta'la. Ta Tuk pra këto janë disa prej pengesave që ty se si musliman dalon që tjetërin mungut me nëzitu që, që tjetërin me nëzirë për festa Allah, subhanu wa ta'la, ta momente që e shre që po thot apo për pranë fjallën në kuftën. Këto janë pengesa që ndalon ti. Shumisa njerëzë që i bojnë apo e veprojnë kanë edhe ignorancë të madhe. Pa diturin, nuk e din që ato vepra janë e vepra apo janë thënie të kofrit. Do të kjo është një parim shumë i madh. Ja është obligim të do të për çdo kënd me mësu, me kuptu, edhe me kushtuar rëndsi. Se se të këfiri, të thot nuk është e drejt që i takon njerëzve. Të të se cili me bë të këfir tjetërin, si pas epshit, apo qefit vetë. Ashtu që kur, kur dënaj me nëzirë tjetërin vë fesë. Të të këfiri, do të këthehet Pra që ku për të këfirë do të këthehemi, do të i referohemi, Kur'anit, Librit Allah Subhanët Allah, Sunetit, Pegame e s.a.s., ashto që është e kanë kuptu selefi, do të partë të këti ometit, shok të Pegame e Pa atë cële Allah Subhanët Allah ka bo të këfirë, ka, ka thonë që kush vepran shto delë për fesë, edhe Pegame s.a.s. e ka bo të këfirë, edhe ati cilit, do thotë, ju kanë ngritë argumenti, këndërtina, ka kuptu, që a e thënja, po është kufrë, Atëra e shafir, po ndryshe jo. Nuk lejohet që tjetri me shpall ato ta shafir. Ta argument për këtë është hadithi e Buhari-s sallallahu sa anhu, që transmetohen sahihain, do në dy sahihat, sa i Buhari dhe sa i Muslim. Pe pejgamberin sa sa i cili ka thonë, "Esra fa rajulun ala nafsihi." Do një njeri ka bëj gjëra të mëdha. Po ti ka bëj pa shumë vetes tina, shpirtit tina. Fa lam hadarahu al-maut, ausa banih. Sot kur ju ka afru vdekja, Ja kalon lën, i ka lën amanet. Ja ka lën i amanet fëmijëve të tij, bijve të tina. Fa qala dhe ju ka thon, idha ana mitu fa ahrikuni washaquni. Ka ona se un vdes atë merrni edhe më djegni. Do të ngjesen, më bë krejt. Thum me dharuni fi rrihi fi lbahri. Thot pasaj ka thonë mërë në atë pjesën që kam betë, pi trupit tim djegur edhe hudhë në nërë, Pastaj era me hudhat pjesë në deti. Ata atë që ka mbet pas djegës. Fe wallahi la in qadara qadara alayya rabbi la yu'adhibanna 'adaban ma 'adhabahu ahad. Sot sot pasha Allahun bën betohet në Allah. Sikur ka mundsi Allah subhanahu wa taala mum kthy. Do më ngjall edhe një herë, kam dënuar me ndeshkim tashpër që askën para se kanë dënuar me dëshkim. Do thot për shkak gjinohave që i ka bën. Qala fa fe fa'alu zalika bihi. Ata pejgamberi sa son thot ata kanë vepruar kështu zba çysh i ka çysh i ka lënë amanet babait tyre. Fa qala lil ardi ad ma akhadht. Ata Allah subhanahu wa taala ka thon tokës nxirre ato që e ke marr, ato që e ke tret. Pjesë e trupit tina. Fa idha huwa qa'imun. Ata kur Allah ai pasaj pasajna është ngrit kom, po ashtu qysh edhe kur ka qenë gjallë. Në Allah subhanahu taala ka ringjallë ashtu qysh ka qenë gjatë jetës tina. Fa qala ma hamalaka ala ma sanat. Ata Allah subhanahu taala i ka thonë atij çka detyroi ty, çka të shtyri me bë këtë veprë, Më ia ulon këtë amanet bive tu. Fa qala khashyatuk ya rab, au qala ma khafat. Ka dhon frika ndaj teje. Ai është friksu, ka thonë se Allah ka mundësi më, më, më ringjall, pasi që ti u bë hi e plon, ka pas frik për shkak gjinave të mëdha, mëkateve të mëdha që Allah ka më ndeshkuar më ndeshkim tashur. Fa ra fa lahu bi dalik. Fa Allahu ja ka fal për shkak të frikës tina. Shejkhul Islami ibn Taymiyyah rahimahullah librin e tij Majmu'ul Fatawa thot fa hadha rajulun shakka fi qudrati Allahi wa fi fi i'adatihi i i'adatihi idha dhurri au dhurriya. Fa ky njeri ka dyshu fuqina Allah Allahut subhanahu wa taala edhe ka dyshu, do nuk ka besu që Allah subhanahu wa ka mundësi me kthy edhe një herë pas se çaj është bëhi e plon. Bel i'taqada annahu la yu'ad, bila thot jo vetëm që ka dyshu, po kanë në bindun, ka pas besim zemrën e tina që ai nuk ka mundësi më ringjall edhe një herë, pasi që djegët, do të djegë trupi. Wa hadha kufrun bi ittifaqi al kjo është kufër me pajtushmërinë e pa këtyre muslimanëve. Don s'ka xhelofish. Kushdo që dyshon fuqinë e Allahut subhanahu wa ta taala apo beson se Allah nuk nuk ka mundësi mirinjall, nuk ka forcë, fushin, mundësi mirinjall edhe një herë optet tina, kjo është kufër, edhe nuk ka kundërthënie kontradikta mes muslimanëve dhe kësaj mesele. Lakin kan jahilun. Lakin kan jahilan, la ya'lamu ja dhalika. po thot ka qenë ignorant se ka ditë këto. Ka qenë ignorant. Nuk e ka ditë këtë çështje. Wa kana mu'minan yakhafu Allah an yu'aqibahu. Mirë po thot njëtë në kohë ka qenë besimtar është friksu që Allah subhanë të Ka më ndëshku, ka më dënu për shak gjinajë tina Fe nga fara lehu bi dhalike Thotë Allah për këtë frikë që ka pas dajti E ka, ja ka, ka falë gjinajën Edhe këtë fjalë Apo këtë besim që e ka në zemrën e tina Wal mu të awilu min ehlil ishtihadi l harisi, Ala mu të beati sallallahu aleyhi wasallam Aula bil bagfirati min mithli hadha Thotë edhe a i do të jep i shtihad, do të jep mundin e tina, por me arrit një mesele, një qështje caktume, me kuptu një qështje caktume kësaj fejë. Mirë po qka thot, a është gjithashtu një në ko është edhe i kujdesru pasimin e pejga mjë në Mirë po qka thot, gabon, ose e kupton jo drejt një tekst për kuranit apo një hadis për pejga mjë Edhe gabon, do të thot fjallin e kufrit, thot a është ma primarë për faljen e Allahut subhanahu teala se sa ky person. Kurse në librin e tij na El Masail El Maridiniya, Islami Islam Ibn Timia rahimahullah thot: "Wa haqiqatu al-amri fi zalika." Sot realiteti ose vërteta e çështjes e kësaj çështje është en el qawla kad yakfuru kufran. Sot sot fjala ka mundsi me kon kufër. Ai njeriu nëse e thot Jo ka mundsi, po është njeriu nëse a thot fjalën kufrit edhe bën kufër. Fa yutlaqu al-qawlu bi takfir sahibihi. Atë thot vjen shprehja apo thonja e pa kufizume. Se kushdo që e vepron, kushdo që e vepron apo a thot këtë fjalë ka bë kufr. Mirë po dhëtë fe ju kalu me në kalën këdha fe hua kafir Pra thuhet, kur do që e thot këtë fjallë është qafir lakin në shakësë lë muajjen, elle dhe i kalehu, la juhkemu juh, bi kufrihi, hatta të ku me alejhi lë hujgje të leti, jekëfëru Mirë po thot, aj, një person i caktum, i cili e thot këtë fjalë, pra ne e thejmë i kush e thot, ose kush e bon këtë vejpër, ka bo kufr. Mirë po vjen një person, e dhe thot fjalën e kufrit, e bo bon veprën e në kufrit, thot, për këtë person nuk mirët vendimi, që aj është shafirë, Apo ai ka dalë prej fesë të Allahut subhanahu wa taala sa ati të ngrihet argumente apo të ngrihet argumentin kundër tina. Po ti bëhet të qartë argumenti, të kuptoj argumentin, edhe të di se ai nëse ai vazhdon në rrugën që është, do të thotë fjalën kufrit apo veprën e kufrit ka bëu kufër, do ta tërë gjikohet për to që është kafir. Pra për këtë sa so e kuptom se drejtimi apo rruga e dietarëve të helusunetit e lësën në vëllgjema, djetarve, të vërtetës është që ata bojnë dalim mes të këfirit të thënjës edhe të këfirit të, të ati që o thot, apo të këfirit veprës edhe të këfirit vepruësit. Pra, djetarë thonë që ajtë cilë e bënë këtë veprë, ose thot këtë fjallë është shafirë, mirë po nuk, nuk nëse vjen një person e thotë edhe e bën këtë vepër nuk e shpallin, nuk më herë shafir ose nuk marrin vendim gjykim ndaj tij që është më herë shafir derisa të plotëson kushtet edhe të largohen apo të mohon pengesën mos më zgjat më shumë do thotë besoj se më kaq mjafton edhe me më kët përfundojnë edhe dersat që kanë të bëjnë me 10 çështjet apo 10 mënyrat të cilat kushdo që e vepron njërin prej tyre ka dalë prej fesë të Allahut subhanahu wa taala Edhe gjithashtu dim që këto 10 çështje kanë hyrë në dersën në dersat e tona të tefsirit. Po pra, kur kemi shën duke fol duke komentuar disa ajete të Allahut subhanahu Allah, wa taala, i kemi përmendur edhe 10 çështjet, të cilat nxjerrin pe fes. Pastaj jemi ndal në komentin e tyre. Inshallah pas pas kësaj kthehemi më prap ton të dersat e tefsirit. Ton kjo java që ka qenë për këto 10 çështje që kemi komentuar edhe shpjeguar, do të jetë java prap do të jetë do, do të kthehemi te درس التفسيرت الله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم